Për ty që e shikon këtë video, në këtë orë të fundit të ditës së Arafatit, ditës së veçantë, ditës së madhe, ditë ku Allahu i Lartësuar krenohet me robërit e Tij përpara melajkeve. Ditë ku shumë muslimanë nga mbarë rruzulli tokësor janë mbledhur në Arafat. Ditë ku shumë muslimanë në mbarë botën janë agjërueshëm. E lus Allahun e Lartësuar, me emrat e Tij të bukur, me cilësitë e Tij të larta, që çdonjërit prej jush t'i japë mirësi, t'i japë begati. E lus Zotin e gjithësisë, që çdonjërit prej jush t'i japë në familjen e tij lumturi, harmoni. E lus Zotin e gjithësisë, që çdonjërit prej jush t'ia largojë vështirësitë. E lus Allahun e Lartësuar që çdonjërit t'ia largojë brengat. E lus Zotin e gjithësisë që të gjithëve të na japë mirësi, si në këtë botë edhe në botën tjetër. E lus Allahun e Lartësuar që të na ruajë të gjithëve prej zjarrit të Xhehenemit. Amin.